Të nderuar shikues, do të diskutojmë për të drejtat e njeriut. Sa dim ne për të drejtat tona, a i mbrojmë ato dhe sa janë efikase institucionet që të mbrojnë të drejtat tona, do të flasim vazhdim me të ftuar në studio. Na shkruani edhe ju për temën në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazhi RTK. Kam të ftuar në studio zonjën shqipe Ibra Imala, përfaqësuese nga avokati i popullit. Mirë se erdhi zonja shqipe, faleminderit për prezencën. Si dhe zotëri Begjet Shoala nga KMDL-një. Mirë se erdhi zotëri Shoala, faleminderit për prezencën. Po flasim për të drejtat e njeriut, ka qenë edhe dita ndërkombëtare e drejtave të njeriut dhe kemi marrë shkas për diskutuar ose për të parë se sa jemi të vetëdijsuar ne si qytetar për të drejtat tona. Këtë mund ta shihni zonja shqipe në terren, në bazë të ankesave që ju i keni si institucion nga qytetarët e Kosovës. Të vetëdijshëm për të drejtat tona? Tash nëse shohim në bazë të ankesave që pranohen tek avokati i popullit, unë sot nxora disa statistika preliminare, njerëzit që janë paraqit, po në një ankesë mund të përfshihen disa qytetarë, po edhe disa institucione, kemi një rritje të numrit të ankesave që janë drejtuar avokatit popullit. Tash kjo mund të shihet nga dy kande, një në anë që janë vetëdijsuar, një për anën tjetër ndoshta kemi shkelje më të mëdha drejtat të njeriut. Janë dy anë të mbrojtjes ose të respektimit të drejtat të njeriut. Avokati i popullit është në organizim të ri të institucionit taktikisht. Kemi kriju departamente dhe një ndër departamentet i cili do t'i bie një barë e madhe punës është departamenti për promovimin e drejtat të njeriut. Sepse megjithatë ende në terren shohim që ka institucione, ka qytetarë që nuk e dinë që mund të drejtojnë avokatit të popullit dhe gjitha shërbimet janë pa pagesë. Po, kur më foli për statistika, për të kaluar tani te zoti Shoala, fat janë në rritje. Në përqindje, ke diçka që mund të unë kam zirë me numër faktikisht, në përqindje... Po, edhe më numër edhe më mirë për qytetarët. 1774 ankesa janë lajmëruar në 2017, që është një rritje e lehtë nga viti i kaluar, dhe në numrin e personave që bëjnë pjesë, sepse një ankesë mund të përfshi disa persona, janë 3144 persona që përfshirë në ankesë. Mirë po, ne kemi shfrytzuar edhe drejtën e ngritjes së rasteve sipas detyrës zyrtare, po hapjen e rasteve për hetim sipas detyrës zyrtare në gjitha ato raste kur kemi evidentuar shkelje. Këto kryesisht i kemi marrë nga mediat, e shkruara apo çfarëdo forme tjetër, dhe ato ankesa ose ato hetime që i kemi zhvilluar janë që përfshin një numër të madh qytetarëve, domethënë shkelje, sepse megjithatë raste individuale të trajtimit janë raste që do ta zgjidhesh ose nuk do ta zgjidhesh një rast, mirë po shkeljet sistematike kanë të vazhduar. Kështu që avokati i popullit pikë synim ka pas hapjen e rasteve sipas detyrës zyrtare ku përfshihet një numër shumë më i madh qytetarëve. Një derë tjetër është edhe KMDL-një, zotri Shoala, ju keni reaguar në shumë raste për shkelje të drejtave të qytetarëve të këtij vendi. Zonja Shqipe na tha në numra që ka një rritje, por nuk dim se si ta përkthejmë këtë. Ka vetëdijsim për të drejtat e tyre apo ka më shumë shkelje? Po, realisht ne nuk e shohim asnjë rast ku do të reagohet për shkelje të drejtave të njeriut. Mirë, po kjo është një numër i vogël i cili raportohet, një numër i madh nuk raportohet fare, të mbesit të pambuluara. Mirë, po ne brenda vitit tikoni kemi afër 1250 deri 1400 raste të cilat i përcjellin rast apo ne i vizitojmë apo e përcjellin raste me telefon. Numri thuaj njëjtë me vitin e kaluar, po tesa të bëhet bilanci fund vitit, po nuk dallen shumë sepse qytetarët tash në rast se nuk i realizojnë të drejtat, nëse ata i adresojnë qoftë avokatit, qoftë ne, nuk e kanë një përgjigje që ata e presin, atëherë ata hezitojnë, pastaj të përcjesin apo të jenë kongulës në realizimin e këtyre të drejtave. Ishte ajo që thatë më herët sa janë qytetarë të informuar për të drejtat e tyre. Dua të them që Kosova, sa i përket infrastrukturës ligjore, është vendi ndoshta më i mirë në rajon, sepse të gjitha konventat që rregullohen drejtat e njerëzit, që nga deklarata universale për drejtat e njerëzit, konventet evropiane e të tjera janë të inkorporuara në Konstitucion e Kosovës, dhe asnjë ligj i cili miratohet në Konventin e Kosovës nuk kuzon të jetë në kundërshtim me standardet e BE-s, domethënë ne kemi ligjet e përkryera, po ne jemi larg nga ligji i përshkruar dhe të zbatimit. Në anë tjetër, qytetarët janë shumë mirë të informuar për të drejtat e tyre, sepse në Kosovë të drejtat e njerëzit ka qenë tema më e përdorur dhe më e keq përdorur që nga prodhimi i luktës. Të gjithë kanë abuzuar në këtë çështje
dikush për përfitive, dikush për arsynie, po janë shumë të informuar. Ne në ka rasti të shkojmë në shkollat fillore, ciklin e lartë dhe shkollat e mesme ciklin e matull, dhe ju do të më mësoni se çfarë pyetje ata kanë parashtuar. Ata kanë shumë informata sa i përket drejtës së dhe nganjëherë shtrojnë pyetjet që thjesht të vënë në dilemë. Janë shumë të informuar, mirë po, edhe qytetarët të shumë të informuar, të dhe që takojnë mirë po, nuk ka adresë ku ata mund të vartin këtë shqetësim, po edhe nëse vartin, atëherë rruga e realizimit të aty drejta është e gjatë. Dhe atëherë ata e humbin edhe durimin, po e humbin edhe kondicionin që të shkojnë deri në fund. Pra Kosovë nuk ka problem me të drejtë e ligjit sa i përket institucionalizore, po ka problem me zbatimin e ligjeve në praktikë, dhe kjo është ajo që ka këngësi. Kjo është ajo hallka që ndoshta nuk funksionon, që qytetarët hezitojnë. Realisht tash ne po flasim për drejtë e ligjit, ne mendojmë një popull i cili ka dalë nga lufta, i cili ka qenë i nënshtuar më shumë të 100 vite terrorizimit shtetëror, si ka qenë rasti i qytetarëve të Kosovës me Serbinë, atëherë të ne krijohet një perceptimi që drejta e ligjit është vetëm nëse dikush të burgos, nëse dikush të rra, nëse dikush të vet, ndërkaq tash është bën një kapërsim cilësor sa i përket kuptimit të drejtës së ligjit. Tash drejta e ligjit është arsimimi i mirë, shëndetësia e mirë, shërbimet e mira, perspektiva për nivel punës. Kjo është ajo që ne na duhet, po nuk i kushtojmë shumë rëndësi. Kjo është atë që kërkon gjenerata për të cilën folët më herët që janë shumë të informuar. Por për të parë se çfarë flet tereni, të paktën kemi disa opinione të qytetarëve dhe po ashtu kemi edhe një storie të suksesit, nëse mund ta quajmë, e cila ka arritur të mbrojë të drejtat. Është një kronike përgatitur nga Enver Gashi dhe do të rikthehemi në studio për ta diskutuar. Të drejtat dhe liritë e njeriut janë kryesisht kriter thelbësor që shërbejnë në ngritjen dhe avancimin e statusit dhe rolit të njeriut në shoqëri. Të drejtat dhe liritë e njeriut burojnë nga e drejta natyrore dhe jo nga vullneti i pushtetit shtetëror. Prandaj, të drejtat dhe liritë e njeriut garantohen me kushtetut, si akt më i lartë juridiko-politik i një shteti. Megjithatë, në shumë raste këto të drejta shkelin dhe se qytetarët rrallëherë dinë se si të veprojnë, sepse nuk ka njohuri të mjaftueshme për të drejtën e tyre. Mendoj që sistemi juridik gjithmonë zhvillohet. Ajo është një çështje që gjithmonë lëviz përpara dhe avancohet. Qytetarët janë të informuar, po besoj që mjetët e informimit nuk informojnë drejt, po duhet më informuar nga burimet, nga ligjet. Juve i njehni drejtat e juaj të ju takojnë me ligj? Po unë jam avokati Franklin Sedaj që nga profesioni besoj që relativisht i njoh, po gjithmonë duhet më rifreskuar me lexim të ri. Sipas jush me qenë se që keni të profesionit, mendoni si bëhet e padrejtë, ju shkelin drejtat e njeriut tek ne? Absolutisht po, prandaj ekzistojnë edhe organe si prokuroria, policia, gjykatat të gjitha këto. Sipas jush, janë kërkues qytetarë për drejtat e veta? Qytetarët për fat keq besoj që shërbimet juridike falas nuk funksionojnë drejt, me qenë se me ligjin mbi dhënien e ndihmës juridike duhet edhe komunat të formojnë domethënë zyret për dhënë ndihmës juridike falas. Jo vetëm te avokat, natyrisht edhe te avokat ai që ka mjete me pagu, po ai cili nuk i ka ato mjete duhet komuna të organizon domethënë dhënien ndihmës juridike falas. Po unë mendoj se qytetarët i kuptojnë ato. Sigurisht se duhet gjithmonë edhe të informohen edhe të jenë më transparent ato, që njerëzit të dinë edhe ato, mirë po nuk e di sa respektohen ato. Mendoj ajo kish me qenë pyetja. Mendoni që është bën shkelje të drejtave? Shkelja të drejtave të njeriut, Kosovë? Po unë mendoj se ka. Ka për shembull stacionet bën shkelje të drejtave të njeriut. Për shembull gjykatët jo funksionale, jo transparente, jo çadim, tjera. Sipas jush, janë kërkues qytetarë për drejtën e vet? Jo, sepse nuk është dhënë një hapësirë e madhe as në media, as ku ta di unë. Aty ne u jepet, mi po jo të mjaftueshme, kur them, kam parasysh. Kështu që ai këto edhe mund të kalojnë çashtu
pahetueshme në disa mënyra. Niveli I arsimimit të ne është shumë I ulët. Edhe gjithë këto shkolla në thojza tregtare, manipulative, që është hap shumë dijeni të pak të japin. Sepse edhe arsimtarët kanë nivel të ulët të arsimimit dhe të edukatave. Shoni rinia se si flet gjuhën shqipe mas pari. Mande lidhur me këte edhe drejtat janë të cungume, sepse kur s'ke dijeni, nuk dinas për të drejtat. Kur është bëni sondazh para disa vitesh këtu, në organizatat të mirë fillta, për nivelin e njohjes së legjislaturës dhe të drejtave në Kosovë, ka dalë se në Kosovë vetëm 10% kanë pak njohuri për të drejta. Ndërsa, për shqiptarët po flas, te serbët, të cilët janë shumica krejt pleq, 67%. Kjo është tragjedi. Kërkimi për të ushtruar të drejtën tuaj duhet të shfrytëzohet edhe nëpërmjet institucioneve të ndryshme. Padrejtësinë tonë ka filluar prej 2013-s, kur kemi pranuar kontratat në atë nga komuna, ku na kemi pas pozitën zyrtar të lartë. Në ligjet fuqi të Republikës Kosovës ka qenë që zyrtari I lartë me pas një pozicion më të lartë, dhe na prej asaj kohe vazhdimisht kemi filluar ankesat si të drejtorit të mahershëm, ankesat ka vazhdu deri në fund ka qenë datën, nëse s'gaboj, mars 2017, kur kemi bërë ankesën e fundit të avokatit popullit. Adresat na I kemi adresuar si të institucionet tjera, komunë, mas pari, tani kemi fillu kemi kontaktu dhe me sindikatat, kemi kontaktu si sindikatës bashku, mësakun e gjitha sindikatat, kemi adresu edhe të Ministria e Mirëqenies Sociale, po ashtu ankesat tona. Po, ankesën e fundit që ne kemi bërë të avokati popullit. Ka qenë data mars, 3 mars në zgaboj, 2017. Në atë kohë, me të vërtet, na deri prej 2013-s, deri 2017-s nuk kemi pas diçka përgjigje konkrete për padrejtën tonë që na ka bërë. Padrejta ka qenë më na pagu për pagën, për punë njëjtë, pagën e njëjtë, cila është drejtë elementare për bazë ligjeve, rregullave, të gjithave. Bazë të dhona që kemi pas, na I kemi dorëzuar dhonat tona të avokatit popullit, na u kanë përgjigj me kohë, çdo sen që na kemi pas si dokumentacion kemi dorëzuar të ta dhe përgjigja tyne ka qenë me kohë korrekte dhe në bazë raportit tyne I cili ka dalë me rekomandime në Komuna e Prishtinës dhe Ministria e Administratës Publike në bashkëpunim me rekomandimet që kanë dalë këto, kanë filluar zbatimin e tyne padrejta që na kanë bërë. Do të thotë që ju e fituat të drejtën tuaj. Po, drejta jonë u fitu pjesërisht, jo plotësisht që kemi kërkuar, mirë, po jemi të kënaqur me kështu. Garantimi I lirive dhe të drejtat e njeriut bie mbi institucionet qeverisë dhe nga organizatat e ndryshme jo qeveritare, që angazhohen seriozisht për mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të njeriut nga diskriminimet e mundshme. Rikthehemi në studion e emisionit Imazhi, një histori e suksesit ishte nga institucioni i avokatit popullit, I kënaqur me atë që ka arritur një qytetar I Kosovës. Të drejtën patëm dhe disa opinione shumë interesante që qytetarëve të Prishtinës në këtë rast, sepse këtu janë marrë edhe opinionet. Zonja Shqipe, mund të themi në këto ankesa të cilat I merrni që me statistika ose nëse mund të na thoni me numra, sa arrini të realizoni deri në fund si kjo storja? Apo është e vështirë? Në shumë raste... Në shumë raste varet nga vullneti dhe nga bashkëpunimi I institucioneve, faktikisht Slavio drejtoren
palët dhe ankesë ku i kemi. Kjo është dera e fundit ku palët drejtohen, edhe qëllimi kryesor së mandati kryesor i avokatit po është të mirë administrimi. Në këtë rast kemi pasur një numër, është personi cili ju e keni intervistu, dhe një numër tjerë të zyrtarëve të komunës Prishtinës, që kam paraqitur rastin shtator të vitit 2016, me njëherë kemi hapë hetime, kemi gjetë një bashkëpunim shumë të mirë me komunën e Prishtinës, por edhe me Ministrinë e Administratës Publike. Kemi kërku gjithë dokumentacionin, kemi nxjerrë bazën ligjore, vendore dhe ndërkombëtare, dhe kemi dalë me 3 rekomandime. 2 rekomandime kanë qenë për komunën e Prishtinës, që gjithë për punën njëjtë duhet paguhen njëjtë, gjithashtu edhe nga administrata kemi kërkuar që të bëhet një ulëmtim sa i përket ose një nivelizim i të gjithë zyrtarëve që punojnë në gjitha komunat e Kosovës, që për punë të njëjtë të paguhen barabartë. Kjo është një pjesë që tha dhe pala i realizimit i kërkesës, megjithatë ne nuk kemi ndalë dhe nuk do të ndalemi këto, derisa të përcjellim edhe implementimin e rekomandimit të fundit. Ajo që ka na mungon faktikisht dhe që kemi filluar ta fuqizojmë, shpresojmë edhe me zyrin për qeverisje të mirë të zyrës së kryeministrit, që të kemi një mekanizëm që do të përcjellë implementimin e rekomandimeve të avokatit publik. Ne vetëm vitin e kaluar kemi pasur rritje të rekomandimeve mbi 200%. Do të rekomandimet se ju drejtohen autoriteteve shtetërore. Javën e kaluar me 14 besoj ish raportimi i avokatit publik për raportin e vitit 2016 me një numër rekomandimesh e cila besoni, tash nështë me modesti për e thonë për punën që po e bojme, po ne do të ishim të lumtur nëse ato rekomandime do të shëndroshin në plan e punës e strategjit të punës për qeverin. Gjithashtu do të ishim shumë të lumtur nëse komisionet parlamentare do të ftojnë avokatin e popullit për të parë, për se cilin ministri përkatëse, se sa janë implementuar rekomandimet dhe ku ka ngjecje. Ne jemi të vetëdijshëm se shumë herë dhe rekomandimet tona ndoshta kanë të bëjnë edhe implikime buxhetore dhe si janë të pamundshme për i fazë caktuar. Megjithatë, janë rekomandimet që do të përsëriten deri në realizimin final të ne. Kur mendoni keni fituar një rast kogja të rëndësishëm, është për energjinë elektrike në pjesën veriore të vendit dhe e keni fituar, ka qenë është iniciuar nga avokati i popullit pas një shkrimi të një gazetari, sepse kanë pasur avokatin këtu, por në anën tjetër, zotëri Shuala, ne do të kemi një shtrejtim të energjisë elektrike dhe është paralajmëruar edhe protest, edhe këtu flitet për të drejtat të qytetarëve të këtij vendi. Ju i keni përkrahur protestat edhe në të kaluarën. Ne kemi reaguar me njëherë, thash, ne jemi të shpejtë reagim. Avokati i popullit e ka një metodë tjetër. Vetëm duhet të sqaroj se ku flitet për shkeljen e drejtës. Qytetarët duhet ta dinë që drejta e ligjit nuk është shkel individi, po është shkel shteti. Qoftë mos zbatimit të ligjit apo të keqpërdorimit të ligjit. Shteti është ai që shkel drejtat e ligjit, shteti është ai i cili mbron të drejtat e ligjit me ligj. Ndërka që ne që merrem me të drejtat e ligjit, qoftë kryejm punën që duhet, ne kemi karakter sensibilizues, informues dhe rekomandues. Nuk kemi na mundësi me ndikuar që dikush të mbani vendim. Mirë, po bazë punës që bëjmë. Ka një mundësi ndërmjetësimi, zotëri Shuala, që të paktën aty deshtat e dalë, ka shumë raste kur ne ndërmjetësojmë në tekalimin e një problemi dhe ka sukses, pa pasur nevojë të shkojë lëndën në gjykatë apo dikun tjetër, por avokati i popullit në mungesë të modëprimit të sistemeve shtetërore e ka bërë një veprim lidhur me pensionet të i urdhëtuar gjykatës së Strasburgut dhe ai është një veprim shumë i mirë i avokatit të popullit. Avokati i popullit e ka bërë gjatësim të mirë sa përket të thjesht të plaskitës të konstatore të energjisë elektrike në Kosovë, duke e faturuar rrymën për që nuk e kanë shpenzuar. E ka fituar kontestin në të nivelit të gjykatës dhe tash kanë vetëm të zbatohet, po zërreje ka një asociatim. Mungesë bordit. Ka bordë dhe mund të zbatohen atë, ndërka që ka mundësi edhe matuhet me vërdu faturimin e rrymës. Edhe pse kjo ka përfunduar zonja Shqipa, është marrë vendimi. Po pritet zbatimi i vendimit të gjykatës, i cili do të marrë kohë, dhe ndoshta asnjë nuk zbatohet, mirë, po është identifikuar rasti kur qytetarët e Kosovës janë plaskitur për vitet e tëra, afërsisht 50 milion i kanë paguar për një rrymë që nuk e ka shpenzuar, që kjo nuk ndodh asku në botë. Nuk ka vend në botë që ju detyroheni apo që dikush nga ka faturat e juve me rrymë që ka shpenzuar të tjerët, të cilët edhe ashtu nuk janë qytetarë lojal, edhe bëjnë nici probleme Kosovës, dhe kjo është një arritje e madhe e popullit, dhe ne realisht ne kemi kërkuar që qytetarët të dalin në protesta sepse është jo serioze, që të paguani për diçka që nuk ofron shërbime. Dhe
mirë, po qytetarët e Kosovës deri tash nuk e po lëvizin fort. Është një propozim që... Që kjo lëvizja fort, zotri Shuala, duhet ndalëm. Hezitojmë ne të protestojmë për këto të drejta? Jo, janë lodhë prej protesta, sepse e dini që deri tash çdo protestë organizuar është keq përdorur nga subjekte të caktuara politike. Dhe tash ju ka karakter politik. Mungon një farë aktivizmi qytetar, mungon shoqëria civile e Kosovës është jashtë nuk është efektive sa duhet, është më tepër një shoqëri klienteliste, e cila bashkë punon për projekte, se sa për të shtyr përpara protestave dhe interesave qytetarëve, dhe qytetarët e kanë humbur besimin. Aty është problemi. Qytetarët kanë humbur besimin, nuk ka dhënë thash ju ngon kondicioni thash më herët për të shkuar matutje, sepse po të ndodhte në një vend tjetër që dikush çuplaskis për vite të tëra, tu marr nga xhepi më shumë se 5 milion euro. Edhe atë të faturuar. E qeveria nuk do ta gjatë veten aty ku është brenda 3 ditë apo një javë ditë. Mirë, po të na ka aq problemi. Ka aq presione, ka aq shumë soqi qytetarë thjesht kanë hyrë në një labirinti që nuk din ka të orientohen. Dhe të ne i mbashtojnë lehtë, e jashtë përfitim do të zbritet energji elektrike, edhe atëherë pajtohen shumë lehtë. Qytetarët duhet të jenë kanë ngushtë në realizimin e drejtave të tyre, pavarësisht që procesi mund të zgjasë. Ata duhet të jenë kanë ngushtë dhe nëse me kanë ngushësi me një organizim qytetar, po pa ndihmë politike partiake, ata mund të realizojnë të drejtat dhe mendoj që qoftë nuk ka ndonjë ndryshim, ose nuk fillon procesi i kompenzimit për atë që është marrë për vitet e tëra, qytetarët duhet thjesht të dalin në protesta dhe të detyrojnë qeverinë që të ndërmarrë veprime në mënyrë që ata të kompenzohen për dëmet që janë bërë. Domthonë, qytetarët duhet të jetë kanë ngushtë në realizimin e të drejtave. Qoftë nuk është kanë ngushtë, askush nuk do të mbrojë interesat juaj ose ju si të interesuar. Ne mund t'u tregojmë rrugën, mund të tregojmë që ju ka shkëlqyer kjo drejt, po thash ne kemi karakter rekomandues, sensibilizues dhe informues. Na nuk mund të detyrojmë askën që të ndërmarrë një veprim ose të detyrojmë një institucion që ka shkel ligjin ta marrë një vendim tjetër. Ne s'mujmë ta detyrojmë, se është e vërtetë karakter rekomandues, megjithatë pas pranimit të rastit ne kemi bërë një ulëmtim dhe kriteret që ka dalë nga raporti është mirë e faktuar. Kemi pas takime shumëta me zyrën e rregullatorit. Kemi gjetë një vendim që është qysh nga viti 2012, në bazë të cilit ata kanë vendosur që të faturojnë për 4 komunat në veri Mitrovicës. Rekomandimet kanë qenë shumë qarta, shumë konkrete, edhe në fund ka qenë goxha dilemë edhe vetë avokati i popullit se t'lu lihet në dorën e qytetarëve që secili individualisht bëj pa di, që t'i pas parasysh situatën ekonomike dhe gjendjen në cilën ndodhemi, ka qenë jo hishme nështë, kur ne kemi sipas ligjit edhe sipas kushtetutës që vetë të paraqitim në rolin e paditësit, këtë rast e kemi shfrytzuar, do thotë duke folur në emrin e gjithë qytetarëve. Kjo rasti është dorëzuar në gjykatën themelore, departamentin administrativ, i cili ka vendosur pro kësaj padie. Gjykata e apelit e ka vërtetuar vendimin. Kemi një vendim plotfuqishëm, po flasim për gjykatën, do thotë një pushtet, vendimet e cilet janë të ekzekutueshme, do thotë nuk jemi më në fazën e rekomandimeve, jemi në fazën e një vendimit plotfuqishëm me obligim për ta implementuar. Një pjesë e rekomandimit është deri diku e implementuar, pasi sipas tyre thuhet që 3.5% është bazë zbritje. Po tash kemi rritje. A ka ndërlidhje kjo me këtë situatë faktikisht? Tash si duket do të ketë rritje pavarësisht kësaj zbritjes. Përmendëm më herët zotri Shuala për mënyrën se si duhet ndryshojnë, se çfarë duhet kërkojmë ne të drejtat tona. Për shkak historikisht kemi pasur një shkelje drejtave. Tani përmendin një arsimim më të mirë, një shëndetësim më të mirë. Është kështu profili ankesave që vinë në KMDL-1? Apo çfarë profili, çfarë fusha kemi kur reagohet nga qytetarët? Ka të bëjë me shkeljen e të drejtave gjatë konkurrimit për një vend pune. Aty bën manipulimet të mëdha, shpati konkurs publik, ndërkaq është i paracaktuar aq që do të pranohet. Është për konkurset e punës, po më thon. Po, punë, mandej shkelje në vendin e punës. Ka dhunë familje, ka dhunë ndaj fëmijëve. Kemi ankesa shumë nga personat të privuar nga galeria në realizime drejtat e tyre. Janë këto të cilat përsiten vazhdimisht. Mua me pasur fakti që në qoftë thash më herët e kemi një infrastrukturë shumë të mirë ligjore e cila i rregullon të drejtat e njerëzit. Pse do qytetarët e Kosovës vazhdimisht
të mendoj që vetëm me anë të protestës mund të realizojnë ato të drejtat. Duhet thjesht të vedisohen institucionet dhe të jenë më të përgjegjshme që thjesht jo që të ndihmojnë qytetarët, por vetëm ta zbatojnë ligjin. Në qoftë se zbatojnë ligjin drejt, atëherë nuk do të shkelë drejtat e njeriut, po thjesht është një hendek i madh midis asaj që ka shkruar në Konstitutën e Kosovës dhe ajo që zbatohet në praktikë. Kjo është ajo një hendek i pak përqyeshur deri tani. Dhe kjo ndikon në shkeljen e madhe drejtat e njeriut. Në anën tjetër, thjesht cilësia e drejtave të njeriut varet e çfarë shteti keni. Një shtet i cili e ka një stabilitet ekonomiko-social, e ka një stabilitet politik, ai ka shumë pak probleme me respektimin e drejtave të njeriut. Në një shtet ku ka pampunësi duke apo 45%, ku ka vazhdimia për 60%, siç është Kosova, ku ka jo stabilitet politik, gjë që është iluzore që të pritet që të drejtat e njeriut të kenë nivelin e të drejtat e njeriut që zbatohen në shtetet që kanë një demokraci të zhvilluar, që janë shumë paranesh, pra Danimarka, Finlanda, Holanda e të tjera, po edhe vetë të tjera, nga cilësia e jetesës varet në drejtat e njeriut. Në qoftë ju s'keni kushte ekonomike, s'keni rrogë, s'keni vend pune, s'keni perspektivë, atëherë është iluzor të flitet për drejtat e njeriut. Pra, drejtat e njeriut, po më thoni, janë të lidhura me zhvillimin e shtetit. Ai po nuk ka të dilemë, ju kot mund të thëni dikujt, keni të drejtë për një vend pune, keni të drejtë për shkollim, keni të drejtë për shërbime shëndetësore, cilësore, keni të drejtë për diçka tjetër, kur asgjë nuk zbatohet në praktikë. Domthonë, ajo është ai hendeku që përmendëm vetë, dhe përdesa kemi këtë gjendje ekonomike sociale, edhe këtë jo stabilitet politik, pa qëndrueshmëri politike, atëherë është e pamundur të flitet për cilësinë e drejtave të njeriut. Po e keni një shembull që Kosova është vetëm një vend në Europë të cilit i cenohet e drejta elementare e lidhjes së lëvizjes pikërisht nga ata të cilët kanë marrë këtu, na marrin ligjata për demokracinë, ndërkaq i shkelit me 4 këmbë. Edhe ashtu luftën kundër korrupsionit, e dini shumë mirë që aferat më të mëdha korruptive i ka bërë pikërisht ndërkombëtarë që tash po dalin në shesh, në vend që të na mësojnë, në vend që të kërkojnë nga ne të zbatojmë këto, ata vetë i prinë për së keqi disa procese dhe tash ne mund të flasim, ne mund të thonim që na jemi vend për kryer, por na jemi lag standardit të drejtave të njeriut që zbatohen në vende të zhvilluara, ne mund të flasim për një standard minimal apo për një standard të mbjetesës së drejtave të njeriut në kontekstin aktual në Kosovë. Zëria Shqipe, ky është profili pavarësisht që përmeni zotëri Shala? Cili është profili i ankesave? Cilat fusha janë më të rrezikuara në shkelje drejtave të njeriut, bazuar në ankesë? Tash, zotëri Shala e përmend disa herë kemi ligje, kemi shumë ligje, është e vërtet, kemi edhe një mëri konvente është interesant, për çdo temë thuhet që ligjet Kosovë janë shumë të mira. Mirë, po kemi çaq shumë ligje të pa implementueshme, çaq shumë ligje që kanë dështuar në kodifikimin e tyre, aq shumë ligje që shumë shpesh edhe suksesin është ai vetë qeverisë, vetë parlamentin varet edhe nga nxjerrja e ligjeve, janë më tepër në kuptimin kuantitativ se sa shumë ligje e shohin suksesin, ndoshta asaj qeverie sa shumë ligje do të nxjerrin, qeveria jon ka qenë më e suksesshme, sa që ligjin e nxjerrin dhe qoftë edhe mandamentimi i tyre, ndryshimi i tyre bëhet edhe për shkak të mungesës kapaciteteve profesionale, shumë shpesh janë të angazhuar njerëz që ndoshta sapo e kanë përfunduar fakultetin edhe vendosen për me ndërtu një ligj, faktikisht. Edhe këtu fillon gjithçka të shkoj drejt shkeljes drejtave të njeriut, faktikisht. Ne kemi tek ne, tek avokati i popullit, prin gjykatat, edhe këtë vit në mos funksionim pavarësisht reformave të mëdha që kanë ndodhur gjyqësor pavarësisht. Në neglizhencë të lëndëve zëri apo? Tash ti pas parasysh mandatin që ka avokati i popullit për ndërhyrjen në procese gjyqësore, ne kemi mandat vetëm të ndërhyjmë në ato raste kur kemi zvarritje të procedurave, por edhe mos ekzekutim vendimeve gjyqësore. Mirë po anketat paraqiten edhe në drejtim të objektivitetit të gjyqtarëve, të procedurave të përgjithshme të objektivitetit gjyqtarëve, ka ankesa dhe sa i përket asaj natyre, do thotë edhe këtë vit tek avokati i popullit prin ankesa sa i përket gjyqësurit. E pastaj vinë ministrit, do thotë edhe pushteti lokal, janë këto 3 kategoritë që kryesisht ankesa drejtohen tek avokati. Pasi po flasim gjithmonë me 2 institucione, do duhet të ndalemi pak tek procedura se si duhet t'ju drejtohen juve. Nëse procedurat në aspektin e përgjithshmës janë të vështira për shkak të mos funksionimit të këtyre hallkave,
Do është ishte mirë për qytetarët Kosovës të tregojmë dy dyer, të cilat janë të hapura për të dëgjuar hallet e tyre dhe ndoshta për t'i rekomanduar dhe mbështetur tutje. Si do duhet i drejtohemi avokatit popullit për çdo ankesë që ne mendojmë që është shkelur e drejta jonë si qytetari i këtij vendi? Po, faleminderit. Deri në masën është e njëjta procedurë që aplikohet edhe tek Këshilli për mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Këshilli për mbrojtjen e drejtave të njerëzit ka funksionuar që para luftës, e njohin qytetarët. Bashkëpunoni? Shumë shpesh, shumë. Ndajmë informacione, ndajmë raporte, palët shumë shpesh kërkojnë tek ne, kërkojnë edhe te Këshilli, po edhe nga Këshilli kërkojnë që të vinë tek ne të pas parasysh edhe natyrën e punës për të hetuar një çështje gjithmonë duke u thirrë në Konventin Evropian për Drejtat e Njeriut, e cila është bazë e punës edhe vendimet e Gjykatës Evropiane të Strasburgut janë bazë e punës avokatit popullit, janë format më të lehta të mundshme për të drejtuar qoftë institucionet e avokatit popullit, qoftë Këshillit, përmes telefonit personalisht, përmes familjes, përmes e-mailit, përmes faqes zyrtare tonës, avokatit, punëtorëve social. Një specifik që ka avokati popullit është në gjithë ato vende ku personat janë të privuar nga liria, kanë mundësi edhe përmes kutive të ankesës. Janë kuti të ankesës, cilat janë të vendosura në të gjitha qendrat ku mbahen personat të privuar nga liria, cilat ne jemi të obliguar një herë në muaj spaku ti hapim ato kuti, ne kemi qasje të pa penguar, të pa paralajmëruar në çdo kohë, edhe cilësin për hapjen atyre kutive kemi vetëm ne, të avokati popullit. Shumë shpesh ato ankesa nga ato kuti? Po, në ato ankesa faktikisht është i vendosur edhe numri falas, të cilën mundin të drejtohen avokatit popullit. Janë ankesa që nuk japin për shkrim të asaj se për çka ankohen, mirë po kërkojnë takim, qoftë me avokatin e popullit, por shumë shpesh ndodhet që ato kuti me vendos kërkesën edhe për Këshillin që ne rregullisht e përcjellim. Do thosh një formë më e lehtë për ata persona të cilët mendojmë që drejtat e tyre mund të shkelen shumë më lehtë pas parasysh organizimin e jetës tyre nga vetë institucioni. Identiteti i tyre duhet të jetë, do më thënë nuk kam shetje të identitetit në asnjë rast. Jo, absolutisht. Me emër dhe mbiemër. Po. Edhe diçka që ndoshta ligji e përcakton, do thotë afati për paraqitjen e ankesës tek avokati i popullit është 3 vjet. Megjithatë nuk kemi pasur raste nëse kemi pa që shkelja është ende duke vazhduar pavarësisht afatit ligjor ose ndonjë rast i veçantë i cili ia vlen për të hetuar që shihet dukshëm që ka shkelje drejtat të njerëzit në vazhdimsi që avokati i popullit nuk e ka pranuar si rast, nuk e ka hetuar dhe nuk ka dalë me rekomandime konkrete lidhur me rastin. Zotri pak a shumë e njëjtë procedura? Po, pak shumë e njëjtë. Këta kam mësuar për ne, se kanë të madhvashëm, janë kam mësuar diçka për ne, po mirë kombinohemi. Kjo është e bukur. Kjo është e bukur. Pa ndonjë problem. Edhe te ne është një rregull që nuk e trajtojmë asnjë rast, nëse nuk ai që jep deklarat nuk dëshkohet me emrin, numrin e deklarimit sepse me në shkim ai merr përgjegjësi për deklaratat që jep. Se ne nuk marr përgjegjësi, ai mund ta paraqesë gjallë të pavërtet, atëherë ai rishtohet përgjegjësisë edhe penale për fundit ose deklaratë të pavërtetë të cilat mund të shkaktojë dorë një personi tjetër. Donë të ne mund të paraqesë rastet me telefon, vini japin deklaratën ose nëse nuk kanë mundësi të vinë në Këshill, mund të vizitojmë aty ku jetojmë, në Prishtinë, në Mitrovic, në Prizren, në Pej, në qendrat e mëdha, edhe dita në qendrat e mëdha, edhe atëherë deklaratat përpunohen nëse janë për neve, ne i trajtojmë, nëse ka dikush nevojë për një strehimore ose një viktim e dhunës familjare, i orientojmë ose te policia ose te strehimore, nëse ka nevojë për ndonjë tjetër ndihmë, i drejtojmë Ministri për Kasë apo Ministri për Kasë, po nuk e lëm asnjë rast pa trajtuar dhe në shumicën e rasteve u akthejmë një përgjigje, qoftë pozitive, qoftë negative, po nganjëherë kjo shkon pak më gjatë, po mundohemi çdo rast ta trajtojmë. Keni kapacitete, zotri Shala, për të mbuluar gjitha këto ankesa? Kemi, mundemi po flasë edhe kapacitetet. Në rastet, po nuk kemi ndonjë problem, sepse kemi përvojën e gjatë dhe nuk kemi ndonjë problem, e kemi një besueshmëri të gjitha institucionet dhe e them publikisht, asnjëherë nuk ka ndodhur që ne dikujt i jemi drejtuar me një kërkesë lidhur me ndonjë rast që nga nivelet më të larta, president, kryetar kuvendi, kryeministër e deri nivelet lokale, e që nuk e kemi marrë ndonjë përgjigje. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Gjykatat janë shumë të shpejta në kthirjen përgjigje, prokuroria gjithashtu, sepse ne bashkëpunojmë edhe për raste krimeve të luajtjes e tjera, dhe është një bashkëpunim i cili nuk duket sipërfaqe sepse natyra e bashkëpunimit është e tillë që nuk mund ta bëjë publik, mirë po çdo herë marrë përgjigje, do thuja asnjë rast nuk mbetet pa përgjigje dhe çdo kërkesë apo rast
cili e dërgon në këmëndërinjë, ata e tektojnë me seriositet dhe shumë raste ka të zgjidhur pozitivisht. Edhe besoj fitimi i rasteve si ndërmjetësues ju bën të ndjeni mirë dhe të suksesshëm punën tuaj. Ajo që kisha dashur në shtu dhe sa i përket ankesa faktikisht shumica e qytetarëve dhe mund ta dinë se kemi edhe zyret regionale nëpër terren, kemi 7 zyra regionale dhe 1 nënzyre, kemi një nënzyre në Verit të Mitrovicës, kemi edhe në Graçanic. Mirë, po dhe në gjitha komunat, avokati publik me bashkëpunëtor është i obliguar që një herë në muaj të shkojë në komunën Përkatëse, ku bëhet njoftimi para prak, duke njoftuar qytetarët për prezencën e përfaqësuesve të avokatit publik, dhe qytetarët kanë mundësi që personalisht të vinë të ankohen, po jo për gjithat të ankohen. Shumë për tyre vinë edhe për të këshilluar, për të marrë informacione. Disa prej ankesa do thotë nëse shohim statistikat fund vitit, ka dëbaj për atyre që janë këshilluar, shumë për tyre janë në shfrytëzim mjeteve juridike edhe nuk e dinë, mendojnë që në një fazë caktuar të proceseve gjyqësore edhe mund të ndërhyjmë, do të edhe në ato raste ato e në anketat e papranueshme. Përmendin një nga qytetarët edhe mjetet juridike falas, dikush tjetër përmendin një sondazh i cili nuk fliste mirë për përqindjen e atyre që dinë. Mirë po, unë dua të bashkohem me zotin Shualën që gjeneratat e reja flasin më shumë për drejtat e tyre, të paktën kështu diskutohet edhe në institucione të arsimit në shkolla, sidomos fillore dhe të mesme, dhe besoj që kjo do të na sjellë një gjeneratë e cila do të jetë më e kërkueshme në këtë aspekt. Shpresojmë edhe në drejtimi jemi duke bërë maksimumin që të jemi sa më afër shkollave, sa më afër prezantimit. Për vitit 2015 si pako ligji për drejtat njeriut ka hyrë dhe ligji për barazinë gjinore dhe ligji kundër diskriminimit. Tash nëse përmendim ose nëse shohim edhe rastet që paraqiten për diskriminim është larg mendsh me kuptu se është i diskriminuar apo jo. Do të edhe drejta e punës, shumë prej ankesave që vinë, do të jemi diskriminuar. Jo, po më shkret e drejta e punës, që në fakt nëse bëhet një analizë mirë, shohim që kemi një diskriminim qysh momentin e parë trajtimit të asaj ankese. Kështu që po shpresojmë, edhe pse kohëve të fundit jeni ndjeni për shkak të parregullsive që janë gjetë libra shkollor, do thotë libra të cilat janë punu ose publiku edhe shumë shpesh ndoshta edhe jo me jap informacione të duhura ose të drejta. Unë vetë kom pas rastin me fëmijën tim në klasën e 7, kur thotë shtet që institucionet që mbrojnë për drejtat e njeriut, përmend të Këshillin për drejtat e njeriut si institucion kushtetues faktikisht. Edhe derisa unë ja shpjegova fëmijës tim, fëmija prezantoi në shkollë, nuk ishte një situatë e këndshme arsimtar fëmijë, sepse delke që fëmija tash po e kundërshton arsimtarin edhe pasoj me një notë jo të mirë faktikisht. Mirë po e kemi këtë situatë, tash sa din fëmijët që e keni në familjen tuaj ose tonën, do të mund të shihnin realitetin në terren në përgjithësi. Kjo është një rast. Ne po flasim për qindra mijë, flitet për shumë raste të tjera, zotë Shualë. Kur folë për gjeneratat e reja, është shumë e natyrshme që ata reagojnë më shumë sepse ata më shumë e preken. Se ka të bëjë drejt për zhvillimin e tyre me perspektivën e tyre. Dhe ata janë më kongullës në kërkesën për realizimin e këtyre drejtave. Edhe ajo shumë mirë është një paradoks të rejnë në Kosovë që thjesht gjeneratat e reja preken më shumë që po preken më shumë të pensionistët, të cilët thjesht e kanë një pension i cili më shumë është social, me cili nuk mund të të plaskitur pensionet që ka plaskitur Serbia, kursimet që ka plaskitur Serbia, nuk ka motiv të rikthehen dhe në kohën kur ata do ta kenë një plesi të rehatshme, të gëzojnë fytet e një kontributi më shumë 40 vjeçar. Ata përballen me probleme të natyrës të mbijetesës dhe kjo është shumë e dhimbshme për ne, nuk ka ndonjë angazhim në këtë drejtim, mirë po duhet të ceku edhe çështë që nuk është në rregull nga institucionet tona, që të flitet për të drejtat e njeriut vetëm me 10 dhjetor ditë të dëmtuar për drejtat e njeriut, po të drejtat e njeriut do të përgjithësohen dhe nuk është në rregull gjithashtu që të flitet vetëm gjatë fushatave zgjedhore apo të flasin për drejtat e njeriut kur marrin një raport të progresit apo një raport të regresit dhe kur kritikohen për këtë atëherë në vend që të ndërmarrë dhe një veprim për përmirësimin të drejta, ata më tepër arsetohen pse si kemi bërë apo ose premtohen se duhet të bëjmë. Është një gabim tjetër, një gabim tjetër është këta marrin më shumë detyrime se që mund të zbatojnë. Ne do të thjesht të marrim detyrimet. Ne Kosova me këtë kapacitet që ka mund të zbatoj në këtë 5 vjeçar këto të drejta,
pastaj me zhvillimin ekonomik, me plotësimin e gjendjes ekonomike, me një stabilitet politik, atëherë do të shkohet në nivel më të lartë. Nëse ju i merrin si paketë të gjitha të drejtat, të cilët dikush u ka vendosur detyrë shtëpie, ju që në fillim po e pranojnë dështimin, po merrin përgjegjësinë për diçka që as keni kapacitet profesional, as keni kapacitet material që të zbatoni. Domthon, thash më herët që si drejtë të rinjut është i billur drejt për drejt me zhvillimin e shtetit dhe me zhvillim. Krejt në fund, po, zonja Shqipe do ta përmbyllim me një mesazh për qytetarët e këtij vendit që luftojnë për drejtat e tyre në kuptimin që të kërkojnë atë që ata e meritojnë edhe kanë garantuar me ligj, pavarësisht implementimit apo mos implementimit ligjit, ne nuk duhet dorëzohemi si qytetar për të ushtruar të drejtën tonë, besoj kështu, zonja Shqipe. Shpresojmë definitivisht që qytetarët është koha që të vetëdijsojnë për drejtat e tyre, të luftojnë për to, të kërkojnë që të mbrohen dhe të edukohen sa më shumë. Zoti Shuala, në fund? Unë vetëm kërkoj që ata të këmbgëls, ata e ditë që drejtë të takojnë dhe mos ta humbin kondicionin në rrugën e realizimit të këtyre drejtave. Qose që thotë që kanë këmbgëls, atëherë të gjitha ata të cilët punojnë për të drejtat e njeriut do të jenë përkas të tyre, por qose ata vetëm deklarohen për të drejtë nuk angazhohen matu që atëherë thjesht i vi pozitë të keqe të gjithë. Pra, të drejtat e njeriut nuk është diçka që thjesht dikush mund t'u afal, ato i takojnë posat e ligjit dhe ato vetëm do të jesh këmbgël dhe të bësh presion për këto drejta. Unë uroj shumë që këto mesazhe të kenë depërtuar tek ju të nderuar shikues. Jemi edhe ne media që duhet bëjmë ose po e bëjmë punën tonë me realizimin e këtyre emisioneve për të vetëdijsuar qytetarët për drejtat e tyre, gjithashtu jemi një adresë për t'ju drejtuar tutje dhe nga institucionet cilat i patëm këtu në studio. Falenderoj shumë për opinionet e juaja, po e përmbyllim këtë pjesë të debatit për të vazhduar tutje me marketing dhe me njerë pas marketingit do të kemi një kronik të përgatitur nga kolegja ime Flor Maxhara, e cila flet për një fotograf, është Arian Mavriqi. Po e përfundojmë edicioni e emisionit Imazh, nesër vjen Imazh në pjesën e parë do të jetë me ju Bashkim Visha, ndërsa në pjesën e dytë unë Fitore Rexhepi. Faleminderit.